edhe pse ne kam shumë të mirë pajtim. Na tregoni kush është Pauli? Pauli është një njeri që me thonë i zakonshëm me ëndra të pazakonshme. Se vlerësoni Big Brother? Ndryshe është totalisht mbrapa. Me i bo personat e famshëm, apo personat e famshëm me i pru këtu edhe me i po se si po reagojnë ata në situatat saktume. Filloj që me fol 4-5 vete dhe mo t'ja ty fol kotë se... Ka një cilëson ti që ka qenë VIP atë? Cilë kanë qenë ata? është të drejtë jotja me jetë mendim? Se nuk du. Besoj që nuk e shikojnë edhe emisione dhe nuk t'i dhnohë. Eki për shembull është Xuxhi, është Rovena Stefa. Po më në fund dul Driloni, se prite fitoren e Driloni? Mu me thonë që nështë jo. Momentin që ke dalë, ka pas fjallë që nuk ka qenë ndoshta ajo arsye, po ka qenë diçka tjetër. Janë disa arsye aty këtu, ndoshta që nuk janë. Vitin e arshëm, i bëhet ftesë bashkëshortës tuaj për me qenë pjesë e një formati të tillë, a do ta përkrahësh? Se mos reagimi i Dinit, për shembull, ka prek shumë edhe familjen tem. Jam falenderues, po nuk jam kurrë i kënaqur. Momenti më thonë më i vështirë, jam sfidu shumë, kam për një lang, ju rënuani, dhe gëndani, është e jashtëzakonshme mbështetja e shoqës tëm ndaj meje, babën e kam pas shumë ma kritik çdo herë, domethënë. Në një film me skena erotike, a kishe pranuar një gjë të tillë? Për shembull njerëz që nuk e ke prit edhe dëshpërojnë për shembull, po prapë. Ja. Cili është çelësi që ty të motivon për të me vazhdu tutje? Personi i cili e ka çdo merit që unë jam, më që kam që karakter është nona jam. Këtu çdo kush po mund me bëni film. S'ka njeri që nuk është zhgënjur prej dikujna. Domethënë në Kosovë me kanë diçka që ka me mirë një histori, edhe ka me kanë shembull. Për shembull. Veç mos thuaj që jam i përkry. Ja, s'ka njeri. Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se po takohemi edhe një epizod të emisionit Rrëfim Jete. Unë jam Baki Zeqiri, ndërsa ky është emisioni Rrëfim Jete. Edhe sonte do të jemi së bashku në këtë emision duke sjellur një rrëfim shumë të veçantë. Para se të kalojmë të rrëfimi, një falënderim shkon për sponsorët tanë, të cilët e mundsojnë realizimin e këtij emisioni. Duke filluar nga ordinanca stomatologjike Luani Dent me 2 pikat e tyre në Podujev gjithashtu dhe në Prishtinë. Luani Dent ju mirëpret me një staf të mrekullueshëm dhe shumë profesional. Një falënderim tjetër shkon edhe për kompaninë Kan Dekor, një kompani e cila është përkujdesur për rregullimin e skenës sonë. E sonte në Rrëfim Jete do të vjen një musafir i cili nuk don prezantim, sepse ai është i njoftër për të gjithë ju. Bëhet fjalë për aktorin Pajtim Morina apo siç e quajnë Paulin. Pauli do të vijë për të rrëfyer për jetën e tij personale dhe profesionale. Gjithashtu do të flet për karrierën e tij se si filloi në Amerikë, gjithashtu për projektet në Kosovë dhe sa kishte përkraje nga bashkëshortja dhe familja që të futet në shtëpinë më të famshme Big Brother VIP Kosova. Pasi që u fut, pas një kohe shumë të shkurt, ai me kërkesën e tij, duke thënë se kam probleme shëndetësore, duhet ta lë shtëpinë. A është kjo arsye që ai la shtëpinë më të famshme Big Brother VIP Kosova apo jo? Gjithashtu, çka është më e mira që ai për disa muaj do të bëhet për hir të parë baba? Këto dhe shumë përgjigje të tjera mund t'i ndiqni në emisionin Rrëfim Jete nga Pauli. Qëndroni me ne. Përshëndetje Paul dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, mas pari. Faleminderit ty për kohën që gjete që t'jesh sot me ne dhe me shikuesit në emisionin Rrëfim Jete. Meqense kemi biseduar shumë herë për mu koordinu për realizimin e këtij emisionit, po ja që më në fund e arritëm. Secili ka ato angazhimet e veta dhe seriozisht njeri kur unë gjithë shkoj ka ju, tham kur e bën çdo gjë që e bën dush me bën mirë, me po ç'është duhet, më kon i relaksum edhe me do kohën për çatë gjë që e bën me kon produktiv. Do thonë çdo gjë që e bën me kon produktive. Edhe na ka marrë pak kohë, po kam dashur me pas kohën e caktuar që me kon i fokusuar 100% edhe me bën një muhabet lirë që tamam pas stresin e kohës që dhe.
Është shumë mirë se është vikend e ke zgjedhë dhe domethënë tamam pas stres me realizu një intervistë dhe besoj që do t'jetë një intervistë pak më ndryshe dhe do të kanë shikuesit të dinë pak më shumë për Paulin, me qenë se ke paraqitje edhe shumë televizive, po nganjëherë dhe koha televizive është pak më e shkurtë dhe nuk mundet njeri që të shprehet tamam ashtu, edhe pse ke pas një kohë televizive mjaft gjatë, po prapë edhe nganjëherë në mesin e disa njerëzve nuk mundesh me tregu nivelin ti se çfarë je, pavarësisht edhe pse një kohë shumë të shkurtë ke tregu pak a shumë. Po shpuna se këtë vorët edhe prej njerëzve që janë ofër, edhe energjia, edhe rrethi, edhe formati, ose lloji intervistës, ose lloji formati që thash. Aty hapësinë që kom pas ka qenë këtë tjetër fokus, tjera biseda, tjera tema, cilat edhe je kanë i lirë me fol, po edhe nuk je kanë. Nganjëherë janë disa njerëz që kur nuk t'japin energji të mirë, energji pozitive nuk mundesh edhe mu shpreh. Ndoshta edhe kjo ka ndodhur edhe te ti. Po sigurisht se nuk mundesh me shpjegu dikujt diçka që e sheh që nuk është në çatë botë që je ti, ose nuk i ka përjetuar çato gjona që ke përjetuar ti, ose thjesht nuk ka njohuri rreth çasaj teme. Kështu që kur e sheh që nuk ka njohuri, thjesht nuk ja vlen me bisedu për ato teme. Thjesht rrin çato tema që e sheh që pe i kupton, pe din, edhe thjesht i shtjellon çato tema. Pajtim Morina, Pauli. Na shpjegon pak a shumë këtë. Unë të drejtova me Paul, po tash si do të më të drejtu, tash e tutje. Paul vjen ma letë, se është emën me 4 shkronja, edhe shumë ma letë e mon me njërë këtë, edhe pse emën e kam shumë të mirë, pajtim, dhe më kom një kohë që është konë shumë do me thonë se për këtë shqiptarë, dhe më vitet 90-ta, kur gjithë shqiptarët kanë qenë në hasmëri me zvete, dhe më thonë për arsye cilat të dim krejtë, dhe kur është bo pajtimi gjaqe, kom vinë të thonë qatë kohë ma nej baba, ma kalon emnin në pajtim, edhe po shkaku që jam atje në mërgim që në Amerikë, atje krejt se cili çdo i dyti njeri e ka si nickname, që një shkurtesë, për shembull që me thirr malet ose diçka, edhe e kisha shumë të vështirë me shqitu emrin tem, edhe Paul rastisht ka lindë dhe ta shkejt njërin që ashtu dhe thjesht më pëlqen edhe mua, është interesant atë. Kur drejtohet dikush me pajtim, a duket shumë zyrtar? Shumë zyrtar. Se dhe mu më ndodhë, kështu kur të më thët dikur direkt, emnin Bajram, më duket si me shku në komunë. Është, kur më thiri për shembull pajtim, e di që është dikush që di me shumë ma i ofert, adin edhe adin edhe mje ma gjatë edhe krejt, adin se krejt shumica njerëzve që më njojnë kote funit, për shembull, më njojnë si Paul edhe më thirin Paul, unë se kam problem. Na tregoni kush është Pauli për te asaj që kemi pa në skenat ndryshme, paraqitjet tua televizive? Pauli është një njeri që me thonë i zakonshëm me ëndrat pazakonshme, që thënë në aspektin për dikon është atë pazakonshme se për mu janë zakonshme, sepse jem një që jam falenderues, po nuk jam kurrë i kënaqur. Domethënë kam dëshirë gjithmonë me sprovu veten, me mundu me mri gjona të reja, me përjetu se suksesi për mua nuk është destinacion, është thjesht një rrugë. Domethënë që ti është një përjetim, që ti çdo gjë që e bën, për shembull me shiju, edhe me provu gjona të reja, edhe me përmbush thjesht vetveten që kur të kalojnë disa vite, kur e këshyr backgroundin, e këshyr historinë mbrapa, edhe thjesht kënohesh me vetveten se çka ke bërë, se na e kemi një jetë, e kemi një trup. Sikur që tash ti më thonë ty, bake ki një vetur, që të llojit veturës ki me pas të njëjtën, nuk ki tjetër, domethënë vetëm këto. Ta garantoj që atë vetur ti ki me rujt sikur sytë e ballit që thoj me tona të mira, ki me këshyr se e di që nuk ki tjetër, vetëm çato. Edhe trupi është, e kemi një trup na ka folë Zoti, edhe do të me kujdes për ta, edhe si për trupin, si për mendjen, si për zemrën. Më mundu me ushqy me gjona të mira, të shëndetshme, si trupin, si mendjen, si zemrën, që më kon i knaqt, më kon falenderus në atë aspektin, po mos me leju veten me hynë atë comfort zone, që thonë që tash jem rahat edhe nuk po du që shtu
që ka që du me najtë edhe ka që se jeta. Do të thëtë asnjëherë nuk je I kënaqur me punën që e bën, gjithmonë kërkon diçka më shumë. Po vetë ju një ujë që rrin dihet që Është I papastër. është I papastër, këtë është me qarkullu, do të thonë dush me lëviz, gjithmonë me pru diçka të re, gjithmonë me sprovu veten, me bëu gjëra të reja. Më pëlqen shumë me nejt me njerëz që me kanë përjetu shumë sene, edhe kanë rri shumë, edhe thjesht më intereson me kuptu mentalitetin e tyre, mënyrën se si funksionojnë, si ja kanë dalë, çfarë sfida kanë kalu, se njëri mëson edhe për atij që nuk I ka punë të mirë për shembull, por edhe atij që I ka punë të mirë, se për dy kandeve mëson njëri. Edhe jeta është shkollë, cilën të një jetën deri sa të vdes frymën e fundit njëri mëson. Edhe për një 10 vjeçari mundesh me mësu diçka edhe për një matë vjetë për shembull. Këtë është qysh e sheh. Paul, ti edhe në Big Brother ke qenë një person pak më ndryshe se të tjerët. E kam fjalën, jeni një person më serioz, jeni edhe kështu vetëm paraqitje televizive, apo edhe në jetën personale, private, jeni, domethënë, një person më I tërhekur, më I ftoftë, siç thot populli jonë. Qëra është unë kam edhe pjesën e aktrimit, për shembull, siç e din gjithë. Edhe njëri mund me hyrë në rol që thënë me pa të eksperiencë I rol edhe me aktru një javë, 2 ose 3, po thjesht është sikur një që thënë me të kthy mbrapa në atë aspektin nëse nuk je vetvetja. Unë Big Brotherin e kom pas si diçka që ti me hyrë me tregu veten, është një lojë psikologjike edhe thjesht mënyra si e shoh unë është që ti kemi me tregu çfarë din për tema të caktuara, kime bë debat, kime fol, kemi tregu argumentet e tua. Edhe nëse është që personi përballë ti ka më shumë argumente se sa ti, është më I informuar se sa ti dhe din gjonat shumë më mirë se sa ti, është bërë nesht me avantore, me pranuar për shembull. Kjo është për mua, Do të flasim pak më vonë për Big Brother, me qenë se sa herë ke pas paraqitje televizive gjithmonë ke fol për Big Brother, ndoshta edhe je lodh nga kjo temë, për shkak se shikuesit nuk është se din edhe më shumë për tyje, përveç se Big Brother, paraqitja juaj në Big Brother. E di që jeta na sfidon me shumë gjëra të mira, të këqija, gjithë kemi rrëfime të ndryshme në jetë. Besoj që edhe ti je ndër ata persona që ke kalu një diçka të keqe në jetë. Cili ka qenë ndonjë rrëfim I jetës tuaj, ndonjë moment I vështirë që keni kaluar në jetë dhe ndoshta akoma e kujtoni dhe nuk e harroni asnjëherë? Momenti më thonë më I vështirë, ndoshta kur jam largu prej familjes, dhe po thonë që jam shku në Amerikë, u konë që ajo ditë shumë e vështirë se ndihesh shumë vetë, kur rritesh në... Cila ka qenë mosha? Nuk më kanë edhe I ri, dhe më thonë 28, 29 vjetë, dhe më thonë edhe dikush që thojnë atë aspektin me pas 17 vjetë, 18 ose 19 e ka ma vështirë, po, ashtu është po edhe kur I bën 27 vjetë. Do shta te ke pas ma vështirë se është ku bajagje. Po, ka shku ma gjatë edhe ti e lidh me jetën, me shoqërinë, me punën, me prind, edhe krejtës të mos me lanë shoqën, këtu për shembull në jetës që e kisha. Do më thonë, ti ke qenë I martuar? Jo. Apo ke qenë I lidhur? Jo, vetëm kemi qenë fejum bashk edhe më dashur me shku atje për disa projekte dhe mandej pa të shku ko gjatë, morën kohë edhe nuk kam mujt me udhëtu shumë shpesh për me ardhë dhe me shku desa jënë kry, edhe ajo ka qenë shumë vështirë distanca dhe me thonë që ajo është që ka përjetu çdo njeri, po prapë nuk muj me thonë se ka njerëz që nuk jënë ka në Kosovë që 10 vjetë, që 15 vjetë, nuk kanë mujt, s'ka pas mundësi shkaku dokumentave ose mundësive ose diçka, po thjesht sfida e ma madhe konë që ajo, tjerat unë gjithë thamë, gjithë shka bëhat, gjithë shka është e mundshme, vetëm Zotin arrit vdekjes, nuk kemi çka I bojmë, se tja çdo gjë është që bëhat. Për sa kohë ke qëndru larg familjes? Po, mas gjatë që u konë 2 vjetë e gjys. Ka qenë dhe më thonë që nuk jem konë në Kosovë dhe atë kohë kom përjetu pak Kogjaran, dhe më thonë se I mësu këtu dhe rrethin edhe shoqërinë edhe familjen edhe krejtë. Edhe në qatë kohë ka ndodhur shumë gjëra për të mirë në jetën tem, jam sfidu shumë, jam kanë me një pikë që a me zgjedh mes familjes edhe suksesit, është një pozitë shumë e vështirë, dhe më thonë që
Që të dyjat nuk dojmë i lëshu. Nuk dojmë i lëshu, po ju mundu me mbajt atë balancën, dhe me thonë, edhe kom shku me qëllim të pastër, me zemër të pastër, me menimit të pastër ta, edhe me qëllim të mirë që mi arrit me dalë në nivo krenar krejt, edhe besoj që e kom arrit edhe jam të arrit, alo jam rrugës, një nuk ban mund dalë kur, edhe që ajo është ka një sfit, dhe me thonë, e jamja që nuk e harroj kur, 2 vjetë e gjysë, dhe me thonë, ko e gotë. Ju thatë se e kini lanë edhe tani bashkëshortën, do me thonë atë kohë keni pas një lidhje, sa keni pas përkraje në këtë pjesë nga bashkëshortja juaj që tani e keni duke marrë parasysh me shku në Amerikë edhe kur jeni vetëm një lidhje BG është vështirë. Përpara, në kohët përpara ka qenë pak më ndrysh, janë kanë rrethi familjarë, janë pak më të lidhën e krejt. Tash është një kohë tjetër, do thonë ta trik për përfshirë dhe veten, për ma shembull një familjare nënës tem, më thëjke derisa të martohesh nuk të besoj që je bashk se ju të rritë thëjke për një langë ju nëheni, për ju të rritë dhe ndaheni, kështë që derisa të shohë nasën kështë e një martu nuk ju besoj. Po ka qenë e vështirë edhe sfiduse, po është e jashtëzakonshme mbështetja e shoqës tëm ndaj meje, domethënë ndaj çdo pune, projekti që e kom pas mbështetjen kryesor, edhe besoj shumë 100% që mos me kon ajo ndoshta nuk kisha rritë që tu ku jam, se lunë rol shumë edhe mbështetja e partnerit, se sa të mbështetin qatë drejtim. Se ti është kur si e mirë me njën e zemrës, nuk je mirë me kur gjajsh. Po në momentin që të ka thonë familjarja është, do më thonë ti ke qenë një djallë i lastum, apo avanturist ta quaj? Jo, unë... Që nuk e kanë imagjinu që ti nesër do t'jesh i martuar. Po ju më konë gjithmonë shumë aktiv, dhe me thonë mas punëve gjithë kohën, edhe të ushtru të në kohën, në formë të mirë, edhe fizike, edhe kështu për shembull, kam qenë i lëviz shumë, sa ne në venet ndryshme, edhe tash një person që është më në moshë, e akcepton atë një që ky është i ri, është që thojnë ajo fjala ku rafsha mos u vrafsha, edhe ka thonë që nuk ma merr mendja që mundet me gjetë një shok tjetës në qëtë moshë, se është lëvizje të në kohën. Po, unë thash njeri kur e din qa po dënë, edhe din ku po dënë me më rri, atër arrinë edhe mi zgjidhë njerës që do mi posafër edhe me më rinja atje ku po dënë. Me rëndësi për kraja, gjithmonë kur të ki për krajën e familjes, gjithmonë ki motiv për me pas një sukses, besoj. Po sigurisht, unë prind i kam shumë të mirë edhe s'ka prind keq në këtë botë, atë po tash në atë aspektin që kanë qenë gjithmonë në mbështets. Babën e kam pas shumë ma kritik çdo herë, domethënë sikur prindi mo, domethënë gjithmonë jo mos po hupi shku këtu ose pse këta bën ja kështu krejt, po thjesht kum shku ka ajo që dona më nis për vetvetes edhe qysh e shoh unë. Normal që prindi don shumë e don më të mirën për fëmijën e vet. Nona shkon ma ashtu, nona më kam shtetë çdo sen. Djali jam, po thuti që është për të mirë në krejtve, viresht mund t'kim brapa. Baballar normal dijen, jam pak ma kritik. Besoj që tani babën e kupton, edhe në momentin që ndoshta shumë qefet i ka prish edhe nuk të kalon, ndoshta edhe ato kërkesa që i ke pas të vazhdueshme, tash besoj që e kupton, për shkak se tash edhe je i pjekun vetë dhe e kupton se cili ka qenë qëllimi. Po sigurisht se që kjo mënyra qasjes babës, dhe me thëmë ka bo shumë ma luftarak, edhe shumë ma insistus, edhe me përgatit vjetën shumë ma shumë që mja dëshmu se e kom mirë, dhe me thënë edhe po du me më rriqe ta, edhe jam i përgatitun për me bo këto. Dhe me thënë, ma ka dhona të shtytjen që me përgatit maksimum që kurse si mës me dështu, dhe thënë që me bindë, dhe me thënë aji ka qenë qëllim jem, dhe me thënë babës ta me ja dëshmu që unë jam i përgatitun, dhe me thonë, për çdo sfidë që i jeta na sjell, unë jam i përgatitun. Se normal, prindi çdo herë ka atë brengën që një ditë s'do t'jam unë, a do të mund djali jam për shembull, ose vajza jam me ja dal, me i përballu sfidat e jetës, se që the dim, sidomos kohëve të vitet e fundit është bërë një jetë shumë sfiduese, një jetë shumë e vështirë, edhe shumë lehtë mundesh mu ngrit, por shumë lehtë mundesh me ra. Domethënë është
do me pas shumë kujdes njeri, edhe punën që e bën, me kënë rrinë, çka bën, qysh i sheh gjonat, qysh e bën punën krejt, po me sinqeritet, me qëllim të pastër, edhe me qenë vigjilent, domethënë ato që po bën me bën mirë, që thot një shok mik i jemi, aktori Alit Budakova, thotë rri aty ku shkëlqen. Domethënë rrin atë punë që e din mirë, perfeksionoje, bën e mirë, shijoje edhe s'ka pse mos me ardh suksesi. Po sot, baba, sa është i kënaqur me ty personalisht, me karakterin, edhe pse pavarësisht që nështë atë qysh do me qenë një fëmijë ti prapë do me qenë i kënaqur me ato, po besoj që tani është i kënaqur, sepse je një person publik edhe je një person serioz që nuk je një person që ndoshta ki dëshirë me përfitu për famës apo për lajkave, je me këmbë tokë si që të populli jonë. Me nejt me babën tem, do të thonë nëse rrin ti, rrin baki, ai po me fol mirë dhe krejt, po me pyet unë gjithmonë kam me gjetë diçka, se e kuptoj se normal prindi kur nuk do të me i thonë fëmijës vet që jenë rregull që tash mos tani, po gjithmonë me shty përpara, me ja gjetë ndaj kritikë aty këtu që të nkohen me shty që me ecë me përpara. Normal që kanë pas vështirë familja me mund atë aspektin e famës, ose në të aspekti që me qenë të vëmendjes, ose të medjave, të kamerave këto, se nuk kemi konë familje që jemi marrë me showbiz, ose me kamera, me këto, kemi punu gjithë punën tonë. Unë ka një parja që paka shumë me këmë thuj akullin, që dhënë, po ka një kohë e cila që ka dalë rrjetet sociale, mediat, edhe thjesht e ki shumë ma letë me e plasu ato që ti po dënë, projekte që po dënë me imri, se thjesht projektat cilat unë i zhvilloj edhe du me imri me realizu, normal që të vynë me i pa edhe masa. Edhe dosh me ja dëshmu ose me ja tregu në atë njërë më të mirë të mundshme. Edhe pra të arsye jam shumë i kujdesshëm edhe me njerëz që zgjedhej ose në intervista ku shkoj, për mu lunë rol shumë edhe gazetari, edhe emisioni, ku shkoj për shembull, se kam dëshirë me konë që emision që jep shembull për të mirë, që njeri në shtëpi me mujt me pa me shoqen, me familjen, me rrethin, domethënë nuk ka cenzurë ose diçka. Është thjesht në atë aspektin që mundet me fol çlirë, është muhabet i pastër, i mirë, edhe thjesht kur e sheh dikush më i ri se unë, kam qenë me kon shembull. Një shembull për të rinj, një 18 vjeçar, 19 vjeçar, me thonë edhe unë po du me shku rrugës Paulit, se po dil ka mirë, po mu i ka me mri njeri, me pas energji të mirë, me kon shembull edhe me mësu njerëz prej teje, me bo vetën sa ma i përgatitur që me mësu njerëz prej teje. Paul, me qenë se ju jeni edhe aktor, ju thatë të pëlqejnë emisionet serioze, emisionet që mund është mi pa me familje. Kur t'jesh aktor, të vjen me lujt, do më thënë, filmat ndryshme, rolet ndryshme. Në qoftë se një ditë për një çmim shumë të madh të kërkon me qenë pjesëmarrës në ndonjë film, një film me skena erotike, a kishe pranu një gjë të tillë? Jo, nuk kisha pranu, se thjesht fusha aktrimi është shumë e gjonë, edhe aktor cilësor është për çfarë do roli që merr i aktor. Në momentin që hyn në ngjyrime, merr pjesë projekte filmike, edhe identifikuar si aktor, po thjesht ti e zgjidh se si don me u njoft, çfarë lloj aktori don me u njoft. Aktrimi ta jep mundësinë me zgjedh për rolet cilat ti don me i bë. Normal që pagesa aty lun rol, po thjesht për mua nuk ka kurfar çmimi për pjesën e rolit që e thep, se thjesht ndikon shumë edhe vendi ku jam rrit, kultura, tradita, edukata familjare, janë disa gjëra që këto janë shumë më të rëndësishme për mua se çdo pagesë, çdo lloj paraqitje për shembull, se thjesht du më njoft një njeri për të mirë, shembull, edhe nuk du me gjyku kërkon që i bën edhe ato roli, se dikush do të me i bë, që dhejmë, po unë thjesht du me njoft për aspektin rolit cilat janë shumë ma shumë do me thonë se edhe që i japi një shembull këtë tjetër.
ke pas sfida të ndryshme në jetë, ti the baba çdo herë ka kërku diçka më shumë nga unë. Besoj që ja ke dalë, sa ke qenë një fëmijë luftarak, me qenë se i shohin tash gjeneratat e reja, çdo gjë është e gatshme, edhe çdo gjë, më thënë, na si fëmijë ndoshta kemi vujt për një gjë me ble. Sot gjeneratat e reja i kanë pothuaj të gjitha të gatshme, edhe nuk është se ja din vlerën. Si ke pas këto sfida si fëmijë? Unë shqyr Zotit... Je kënaq me pak apo jo? Po, shqyr Zotit edhe pse për këta unë jam shumë falenderoj dhe prindërit me se gjithmonë ma kanë ofruar një jetë mirë edhe nuk e kom pas atë stresin e bukës në shtëpi ose nuk kam çka me vesh ose diçka shqyr Zotit. I kemi pas ato mundësi, ka punu baba qysh herët kur kanë i ri edhe gjyshi edhe po ishte një gjë interesant që prindin e kom pas në kokë gjithherë që mos me marr atë jetë për shembull sikur diçka që më ka taku ose diçka jo, dush me meritu çdo sen. Domethënë është mënu thjesht me ma dhënë atë edukatën edhe në shkollë, edhe si në shkollë fillore, si në shkollë të mesme, si në... Kanë qenë gjanat me kushte? Çdo gjë, ke pas me meritu çdo sen. Çka do që ti don ki me meritu, ki me bën diçka për me meritu. Nuk vjen kur gjë falas, në këtë jetë s'ka kur gjë falas, e thjesht ma kanë ngulit në kokë qatë mentalitet që dëmon dush me punu, dush me studiu, dush me bën punën për me meritu një sen. Edhe ju kom pas edhe të letë, se na jemi 3 djemë, domon jam i dyti, edhe ku jenë 3 djemë në shpinë, normal është ajo konkurenca dhe t'ju, cili po mësën ma shumë, cili po mrin ma shumë, cili po bën gjana ma shumë, cili pe fiton ma shumë respektin e nonës e babës, është ajo gjelozia. Momentin që të mëson të përkdhelin prind ma shumë. Po, edhe jemi mundu për shqyr Zotit edhe 2 vëllezër kam shumë të mirë, jemi 3 profesione ndryshme edhe jemi mundu të 3 në atë fushën tonë, dhe me thonë me shkëlqy në atë aspektin. Vllai i madh është arkitekt me profesion, Kogja mirë i ka shku edhe është i shku shqyr Zotit, vllai i vogël është jurist me profesion, edhe ai tepër mirë ka kryer studimet jashtë Amerikë, edhe i vogli edhe i madhi, unë në Sloveni në Ljubljan, edhe këtu në Prishtinë, dhe me thonë ekonomist me profesion, në marketing, edhe 3 kemi në ato fushat që kemi shku me studiu, dhe me thonë jemi mënu më konë sa ma të mirë edhe të sukseshëm që me ja dëshmu dhe prindit që për të ardhmen jemi okej, mujna me ja dalë. A është e vërtet që ti ke qenë edhe në zonë si mirë edhe ke qenë i lasdruar? Kisha mujt me thonë se mosha e bën drejtën, kur je i ri, normal që pak i më ka edhe dajve dhe gjyshe që thojnë pak ma impulsiv që thojnë edhe po kështu ka aspekti shkollës si këmë ne gati, kom mësu e krejt, po nëse dikush ma ka po pa drejt, s'ka pos shanca me jalon, dhe me thonë mosha pak e bën vetën, je ma temperament, se mos mosha për 15 vjetë, 16, 17, adhe një në atë fazën që me nën që mund është me fluturu, që thojnë po shqyr Zotit, çdo gjë ka shku mirë dhe ku më arrit pak a shumë e mojt atë balansin. Edhe kur kom ba probleme, mu ka arsyetu pak pjesa që kom mësu, i kom ne gati edhe shkollës e këto, edhe pak me mshel në qatë aspekte. Njetë kena shumë sfida, nga njëherë kem ngritje, nga njëherë ramje. Cili është motivi juaj, kur te e ke ndoshta fillon një ditë shumë të mirë dhe bjeni diçka që ta hub motivin? Cili është qëse që ty të motivon për me vazhdu tutje? Njëri normal gjatë jetës, po edhe gjatë ditëve normal gjatë javës, gjatë mujit ose gjatë vitit, shpesh të shprohet me situata të ndryshme të caktume, po qesi për me arrit më smunal edhe me ecë për para është vetëm me kujtën në për çka ke kalu, edhe je falenderus në për qëta, edhe çdo gjë që të ka ndodhur, e sheh pe anës mirë, pe kondit tjetër, dhe me thonë që e sheh sikur mësim, edhe çka më dëshpëron mas shumë ti është kur për shembull njerëz që nuk e ke prit edhe dëshpërojnë për shembull, po prap
jaloj fojën vetit, thamë se ai person nuk ka qenë ashtu, po unë kom mendu që ka qenë qasi personi. Pse ndoshta i kom besu, apo pse i kom jap hapësirë? Hapësirë, po, edhe po janë gjona që ndodhin, është procesi i jetës, edhe thjesht çka mas shumë që më pengon është kur e shoh dikush që flet për dikan cili nuk e njeh personalisht, nuk e din kush është. Edhe shpesh kur rrin një telefon në Facebook ose postime në Instagram ose dikujt për shembull figurave publike dhe i lexon herë i kshy njëri komentet për kurreshtja dhe e sheh sa shumë njerëz qesin që thonë kjo fjala mlef, domethënë edhe thjesht nuk e kuptoj çfarë sen thon pse edhe me fol për dikan ose me thon me fol diçka keq ose ku di unë kur nuk e njeh atë person, domethënë veç që ke pa dhe tash pe jep një përshtypje, një koment, një diçka është ti pe qet jashtë, domethënë po ai koment po lexohet. Atë që ka raste plot që po shoh edhe bile bash dje një lajm të lexu atje në Amerikë për një kryetar një shtetit Amerikës atje që ka komentu, domethënë që ky person duhet kështu e kështu duhet me bëj apo këto, duhet me apo këto. Edhe ai është në kuvendin komunal që i thonë këtu në Kosovë, se më thonë të Floridës. Edhe mendohet që çaj person ka ardhur në Florida për pushime dhe ka dalë tash ti çaj, si më thonë tash këtu në Shqipëri vjen asambleisti i komunës, ka dalë në aeroport e ka prit me polici, ka thonë unë jam çyky që e ke fol keq në koment, ke kërcënuar krejt, ja ku jem. Jo, unë veç kom fol e kom shpreh menimin tan, po, me ke shpreh menimin tan, po nuk e ke shpreh mirë se është çe ku jam, domethënë edhe unë kam drejt me menu që ti ke ardhur për çet arsye këtu, nuk ke ardhur me pushu. Edhe kjo duhet me kuptu që hala nuk kemi mrrinë atë kulturën që me pas kujdes çka flasim edhe çka shkruajm. Edhe çka thujm ndaj dikujna se fjala vret, fjala është shumë e rëndë, ka pik. Sa je person që i merr gjërat afër zemrës, kam fjalën te familja, duke filluar nga familja, nga rrethi i ngushtë, nga shoqëria, ke pas sfida shumë edhe kemi sfida shumë në jetë. A ka ndonjë moment që je zhgënjur nga një person edhe domethënë ndoshta je mbyll për një kohë në veten tënde, duke qenë i zhgënjur ndaj një personi që ndoshta ke prit shumë më shumë nga ai edhe nuk e ke prit një zhgënjim të tillë. Punën që e bëj unë për shembull, edhe thjesht s'ka njeri që nuk është zhgënjur prej dikujna. Po tu kalu vitet dhe koha dhe përvoja të bën me kuptu që siç e theka më herët, ata persona janë tillë, vetëm mendjen tonë, ata janë konë që i ke imagjinu ti. Edhe kom kuptu që jam prek edhe unë dhe jam dëshpëruar krejt, po ma vonë kom kuptu që ka qenë gabim. Nëse ti thjesht që për ma shembull pres diçka unë për me realizu ti diçka në bashkë me mu edhe ti nuk e bën ato edhe unë nuk ban mu dëshpëru se ti thjesht nuk e sheh ashtu. Po, shumë thjesht. Se ke mendu ti? Nuk e ke mendu ti ashtu, pse ku mendu unë e ti jo. Domethënë do të më ditë me bë dallimin e diferencimin që ti je ti edhe ai është ai ose ajo është ajo. Thjesht mendoj që çdo sen që të ndodh, secili person ndodh për një arsye. Edhe nuk ndodh kur gjon këtë botë pa e provokuar ti vet, pa e nxit ti vet. Domethënë çdo sen ndodh për një arsye. Domethënë edhe zhgënjimet që na ndodhin vazhdimisht, mendon që nëse ndodh një zhgënjim çdo herë edhe pala tjetër është i përfshirë ndonjë diçka të keqe që e ka zhgënjur tjetër. Edhe atë personin tjetër e ka zhgënjur dikush. Domethënë është zinxhir, është procesi i jetës që thjesht duhesh me pas kur mësim që mos me prit prej tjerëve, mos me prit prej njerëzve, domethënë duhesh vetëm prej vetvetes. Se kemi gjithmonë pritshmëri të mëdha nga shoku, shoqja dhe kur njëjtën nuk na kthejnë me të njëjtën monedhë, ne totalisht jemi të zhgënjur. Mendja është shumë interesante, se mendja shkon kahmos. Njeri duhet me përgatitë veten në atë nivel që me i vendosë edhe mure, edhe mendjes tonë, mos me lënë me shku mendja kahmos, me mendu çka mos. Se është shumë interesant është me njoft mendjen tonë, trupin tanë, edhe me shku ka joja që me menu gjonat mira, gjonat shnetshme, jo mja bo vetit rafsh, po me konë në tokë edhe me qenë realist.
edhe ato që donë me mri me punu vërtet në qatë drejtim. Edhe mos me leju, me vendos muret vetës, si shtash, mos me leju emocionet me të përfshi, mu prek emocionalisht edhe me ndiku ajo për shembull në tarmën tonë ose në projektet e tua ose diçka. Thjesht është më koni arsyeshëm çdo sen, më kon real, me kon tokë, edhe pritshmëritë me i pas sa më të vogla, po punën me bon sa më të madhe në atë drejtim. Që kur të mrin për shembull, a ke pa shumë njerëz që kanë rënë në jetë, është shumë interesant kur i dëgjon kur flasin që thotë unë kam ditë këto që kam me mri, unë kam jam përgatit për këto, kam ditë që kam me mri çto, se kam bë këto, se ai thjesht e ka imagjinu, edhe ka punu në drejtim edhe e ka mri. Tjerët habitën rrethi, mirë po ai është i vetmi person i cili nuk është i habitun ose i çuditun që thonë pse ka mrit aty. Se vetëm shpirti tina e din çka ka kalu për me mri në qatë pikë. Nështë nuk dohet gjithmonë vetëm me fjalë të thonë dojna me arrit qëto, nëse vazhdimisht nuk e praktikojmë edhe punën apo mja bo hizmetin, nuk mundu me arrit atë. Që ka shumë njerëz që janë shumë taft edhe për profesionet caktume, po thjesht nuk ka mujt me gjetë vetën, nuk din se si me gjetë vetën për çka është i mirë. Për shta lunë rol shumë edhe hapat e parë tjetës që i ka marrë për shembull edhe prindi edhe rrethi, domethënë se si prind, unë shqyqër Zotit, unë ta shumë shpejt ka më bo prind vetë, domethënë edhe si që ceka më herët, njëri lunë rol shumë hapat cilët i merë. Koha që mi ka na për shembull, mu më është dasht me gjithë vetën edhe me po për çka jam i mirë edhe për çka nuk jam. Është edhe ajo tjetër që njëri duhet në lumtu vetë. Po dikush, për shembull, nuk mund me gjithë vetën. Edhe mënyra më e mirë, unë besoj që është një në ato fillimet e jetës, domethënë me kshyrë, me pas një dikon më të pjekur, më të rritur që e ka afër edhe thjesht me ja hap rrugën me ndihmu, që çaj person me njohë vetën edhe me pa për çka është i mirë. Për shembull, kisha sot shumë njerëz suksesshëm që është futbollisti i suksesshëm, është basketbollisti i suksesshëm, është politikan i suksesshëm, për shembull, thjesht e ka gjetur vetën. Qysh e ka mri këtë sen? Çka ka bën për me arrit tu ku është? Thjesht ka mësuar me njohë vetën, për çka është i mirë, ka punuar çat drejtim dhe është çaty ku është sot. Paul, jo edhe në Amerikë keni qenë me disa projekte. Sa mendon që Kosova ju jep mundësi përgjithësi trive në fushat të ndryshme të aktrimit, sportit, domethënë sa ju hap dyrë trive, sa ka mundësi në Kosovë dhe duke krahazu, po prapë më thëmë s'pe krahazojmë se Amerika është shumë larë Kosovës, po se vlerësoni këtë pjesë? Të aspekti i aktrimit, me tregu dhe është një temë shumë ma e gjonë, po mënona me këtu në Kosovë, është fjalla me pikat shkurta. është do gjone që shpo e shaune, është mendimi jam, dikush tjetër mund me thonë e ka gabim ose ku diun, po do gjona të aspekti aktrimit po e vrej që po shkojnë mrapsht. Dhe me thonë, nuk po vlesohet arti vërtet, puna vërtet e aktorit, nuk po vlesohet, thjesht po këqyet vetëm parja, edhe kush po pagu ma shumë, edhe të cilë, dhe me thonë, edhe regjisorët e producentat që po e bojnë një projekt për shembull nuk po e filtrojnë sa duhet edhe me marrë njerëz adekuat për me bën atë projekt për shembull. Sheh që shoh plot me cek me emra projekte filmike këtu në Kosovë për shembull që realizohen seriale e këto domon persona që nuk kanë lidhje me aktrimin, vetëm i kanë marrë, i kanë qitë që aty sa me kry, do të thonë janë 3-4 figura që duin rol, do të thonë tjerë, thjesht nuk është sistemi i seleksionimit nuk është i përcaktuar si duhet. Dhe në Amerika normal që është veni filmit është shumë më përpara edhe ku pas fatin unë me pas se që shkon edhe këtë procesi. Këtu mendoj që duhet më rregullu çaj sa, do të thonë aktori që është aktor tamam duhet me ju dhon puna për çatë rol, jo veç dikush këtu çdo kush po mund me bëni film, veçet në YouTube ose pja jep televizione, veç pse i ka parat e ka qiru, as nuk shiqohet, dhe me thonë, si kualiteti, si puna, si arti, thjesht nuk ka seleksionim, nuk ka dikush që i kontrollon këto sene, dhe me thonë, me këqyr se çka po lancohet.
edhe çajo ndoshta edhe produksionet e bojnë përfitime personale, thjesht e marrin ndoshta një aktor apo një aktore që nuk është fytyrë publike, dojnë me kyç atë, edhe ndoshta jo që e paguajnë, po ndoshta edhe ju jep ai aktori pare vetëm u fut në film edhe janë super përfitime. Ndërsa te cilësia është jo e mirë. Po çajo është se të një fjalë çka të jep edhe merr. Edhe në ky aspekt ndoshta ka edhe që dhojnë vetëm për me lujt, ka një që e financojnë për shembull për me mujt me lujt ose diçka, po thjesht unë mendoj që ky send duhet mu rregullu se thjesht çka po bëjmë, çka po prodhojmë. Do të thonë këshyri filmat e shteteve tjera, për shembull projekte e shteteve tjera, plajnë pa mend për shembull. Këtu janë tralla në Kosovë, për shembull projektet filmike që po bëhen që mundesh me thonë për një meç, po ja vleka me pa. Do të thonë janë bërë shumë seriale, janë bërë shumë filma, do të thonë që pa kur farë kriteri, do të thonë vetëm nuk e di, po thjesht që shtu peshohin edhe po ja me menja, po do të mendoj me edhe ky sen që me u filtru, do të thonë edhe kjo punë që edhe masa në talmen e kupton se kush po bën projekte të mira edhe kush jo. Mu për shembull në Kosovë kanë thirrë shumë projekte me marrë pjesë, po thjesht nuk kom pranu ende se kupton që duna hala me punu në aspektin general shumë gjona tjera, më të mëdhaja që me mujt manena kur të bëj diçka këtu, do të thonë Kosovë me kanë diçka që ka me mirë histori, edhe ka me kanë shembull, për shembull se që ka më herët Halil Budakova, për shembull, Kielver Petrovci, e shumë aktorë tjerë, për shembull që janë figura cilë kanë punu me të vërtet në kushte të jashtëzakonshme, në kushte shumë të këqija në fillimet e tyne, që me nejt me ta tregojnë jekijat e sana, për shembull, në Amerikë nuk i kanë aktorë këto jeki që kanë pastu dhe prapja kanë dalë. Po sot gjithë se cili merë pjesë një epizod, dikon që aty me një seriale dhe thotë jem aktor, kejtë në regull, suksese, po menoj që shumë shpejt ko më regullu edhe kjo sen, se thjesht edhe të mënyra e selekcionimit të aktorëve. Dhe më thonë, duhet me shku me një mënyrë, me u kriju audicionet adekuate, edhe me qenë ma mediatike, çdo serial, çdo film, çdo dokumentar që del, me pas platformën ku me u plasu, që njerëz më interesu, me hapë ma shumë shkollat aktrimit, që njerëz kush dënë me marrë me aktrim për shembull me u shkollu si duhet, me marrë hapat si duhet. Nuk është e thonë me kry fakultetin e aktrimit patjetër edhe se aktorët edhe lind. Nuk bësh. Është diçka që dikush e ka vetë për natyrës, po thjesht prapë të vyn një lloj shkollimi me mësu gjanat teknike se si bën tek bën e këtë ato. Po mendoj që ka më rregullu edhe kjo. Paul, te cek edhe ma herët që askush nga familja nuk ka qenë pjesë e showbizit. Si erdhe që ti të merresh me aktrim, të luash në projekte të ndryshme, ishte një vendim momental apo ishte ëndër nga fëmijëria? Jo, qysh fëmije kom pas, ashtu si merak që thëmë na, edhe e kom pas që pom tërhek, edhe që kam tërhek të aktrimi është që mund është përmes aktrimit me përqu shumë mesazhe edhe mund është me përqu shumë emocione të njerëz. Unë kam një sen që pëlqen me i bon njerëz një mirë, me i prek emocionalisht për të mirë edhe që do qoftë edhe aktrimi është një fushë e cila ta jep atë mundësinë, dhe me thonë si çdo fëmijë unë kam pas ëndër me qenë ushtarak, me qenë polic, me qenë njësi speciale, me qenë film aksion, me vetura të shpejta, me këto, edhe aktrimi ma ka mundësu, dhe me thonë me i provu këto, edhe në projekte që ku marrë pjesë në Amerikë, për shembull edhe këtu, është një punë që e bëj me qef, dhe thonë edhe kur farë pagese mos me marrë, unë për shembull për aspektin e aktrimit, unë thjesht nuk e bëj për pare, e bëj për qef se e shijaj, dhe thonë çdo projekt që kom marrë pjesë, kom shiju, e kom bo me shpirt, me zemër, se e di që kur t'i bëj disa vjetë që të plakëm, e të shoj televizorin edhe i tregoj djalit, nipit, kur kam qenë i ri për shembull se ku kam marrë pjesë, është thjesht histori, mbetet. Cili ka qenë projekti i parë që keni marrë pjesë edhe si një ndi në atë projekt, me qenë se ka qenë hera jote e parë se aktor?
është konë shumë stresuese qatë kohë, më e menë si sa të kështë shumë stresuese se e thjesht nuk e ku pasë mbështetjen e askujtë dhe krejtë rreth kanë qenë shumë skeptik në këtë aspekt se thjesht kanë mendu që vetëm jam të bon ajgare që thujmë na shaka se nuk e kam për një me. Edhe ju më përgatit, ku më shku në shkollë të aktrimit atje në Amerikë dhe ju mënu me përgatit vetin, s'kom shku gjatë, gati një vit, po thjesht ka interesu në Amerikë ke përfundu shkollë në Amerikë, po. Edhe ka interesu me ditë se si shkon atje. Edhe kur kom apliku për rolin e parë, do shkon në moment që nuk e harroj kurrë, do se jam koni vetmi që kam besu, do më thonë, tamam, kështu 100%, se edhe shoqja, po dhe rrethi atin, po dhe rrethi ngusht, shoqja që do mos konë me mu prej fillimit, po unë e di që njeri jetës, partnerit më mbështet në çdo aspekt, po vetëm ti mrena e din 100% a je, a nuk je. Për shembull, unë kam bindjen që jam 100% për çat punë dhe kur kam shku e kam bë me tamam kam qenë i përgatitur dhe kam arrit me marrë rolin e parë si një aktori që s'ka përvojë, domethënë nuk ka background, nuk ka marrë për projekte tjera dhe roli i parë domethënë që kam marrë ka qenë në ka ndodhur 2 role që kam marrë në brenda një kohë shumë të shkurtër, brenda 3 muaje, domethënë te filmi Benita që del me datën tash 24 maj. Është premiera edhe Philadelphia është seriali në i qytetit atje me polici me këto. Në njëjtën kohë kam marrë 2 role dhe shkon diçka e jashtëzakonshme. Edhe se harroj kur ato momente. Pastaj pjesa tjetër ka qenë histori. Sa je i kënaqur përgjithësi me veten dhe punën cilën e bën? A kishë ndryshuar diçka te vetja jote? Vend për ndryshim ka çdo herë, ka gjithmonë. Njëri sa më herët nuk duhet të më kon kurrë i kënaqur. Ashtu falendërues po më i kënaqur jo. Edhe normal që çdo ditë punoj me ndryshu vetëm për të mirë, edhe me përgatit sa ma shumë vetëm çdo aspekt. Unë merrem me patundshmëri, edhe biznesin e familjes që e kemi, po gjithmonë ka vend për përmirësim, ka vend për produkte të reja, për metoda të reja të marketingut, metoda të reja të biznesit, të punës, të kontratave, e çdo sen tjetër, domethënë çdo herë duhesh më kon i përgatitur. Cila është një veti e jotja e mirë edhe cila është një veti e jotja e keqe që kishi dasht me ndryshu? Me ndryshu? Veç mos thuj që jam i përkrym. Ja, s'ka një të përkrym. Një veti e mja mirë është besoj që kjo energjia që e kam. Dhe me thonë, mënuna me rujt atë energjinë e mirë, atë pozitivitetin, dhe me thonë, edhe me çdo njeri që rri, kam dëshirë me përqu atë energjinë që ka shpresë edhe ka me bo mirë edhe me ja hek njerët atë stresin e jetës, të punës, e krejtë, më thënë, nashta që ata 5 minuta, 10 minuta që rri me dikën, ka thjesht me ja përqu energjinë e mirë që me thonë edhe ai person që pas ka jetë, pas ka gjona të mira, edhe pas ka me bo mirë, edhe veç dura me punu fort, me ecë fort, edhe se kom me mri, kom me adal. Vetit këqia, nuk e di, ndoshta ka njëherë që besoj shumë, aty këtu ndoshta i shkon mirë me hek, atë veti po prap e shoh si veti e cila të vynë gjatë të jetës, domethënë se të mëson, është si një lloj çekiçi, kështu që aden të rrinë mbrapa edhe nuk t'len që është ajo fjala Zot mos më lën me harru. Edhe kjo punë ç'është është. Beson ashtu atë dikush, sa që nuk është ashtu edhe po prap e kupton që duhesh më kon gjithmonë i kujdesshëm, me kon po punon, me kon po ecë përpara edhe çka po don me mri në jetë. Kush është personi që fal ti sot ti ki këtë karakter që ke sot? Personi i cili e ka çdo merit që unë jam, domethënë që kam çet karakter është nona ja. Sot Zoti inshallah jep më 100 vjet, ajo është njëri i cili
Nuk po them që është nona jem, për shembull, si thash më herët, nuk ka nonë të keqe, po është çaq ka pozitivitet, çaq ka energji. Domethënë që për nonën tem nuk ka sen që nuk bëhet, domethënë nuk ka sëmundje që nuk shërohet, nuk ka punë që nuk kryhet, domethënë është njëri çaq që ka energji dhe pozitivitet që ti është nervozën më të madhe më kanë, stresin më të madh më kanë kur e sheh, ajo ka më ta largu krejt, domethënë është qasi njeri, është i lindur, qashtu edhe ajo është personi i cili më meritor që më ka bërë që që jem sot. Si shihni veten pas 10 viteve? Si e shoh veten, s'kisha dashur me folë edhe shumë në atë aspektin që thonë ai kur ta vjedhojnë planet mos i trego se mani nuk bën, po thjesht kështu në general, që i thënë anglisht, në përgjithësi e shoh veten njeri me shumë ndikim për të mirë në shoqëni edhe në familje, edhe një njeri i cili ka arrit qëllimet e veta, edhe është i përmbushur, edhe ja shohin hajrin krejt, domethënë edhe rrethi, edhe shoqënia, edhe shteti, edhe krejt, se thash më herët një jetë e kem, edhe do të mundu me shfrytzu sa më shumë për të mirë, me qenë shembull për të mirë, edhe me qenë bashkëpunues, me qenë i hapur për krejt njerëz se secili kemi halle, kemi sfida dhe krejt, edhe me mujt me ndihmu njëri tjetrit çdo që kemi mundësi. S'është e thonë veç ekonomikisht, edhe me një fjalë të mirë, me një përvojë për shembull, ose një informacion, një diçka që i ndihmon atij personi tjetër për të mirë, thjesht veç i uroj për shembull më konë shnosh se tjerat krejt më i bon. Çfarë roli ka Kosova në projektet e tua në të ardhmen? Projektet të cilat mendon me realizum të ardhmen, a mendon me realizum Kosova apo në Amerikë, me qenë se startin e ke nga Amerika? Kosova është gjithmonë në rend parë. Kosova është në zemër tënde, në gjithë kudo që shkoj, edhe thjesht nuk duhet mi harru rrojt ku i kemi, edhe ku jemi rrit, edhe çka na identifikon. Domethënë, unë kudo që shkoj, gjithë I'm proud to be Albanian. Domethënë, e kam kështu sikur çdo shqiptar që thonë, edhe është interesant kur largohesh për vendin tanë, që shkon në grubet, e don edhe shumë më shumë, e kupton rëndësinë shumë më shumë, edhe Kosova gjithmonë ka qenë, është edhe do të jetë në projektet e mia pjesë, se qëllimi jam i kësaj është mu identifiku se si shqiptar i Kosovës që i ka arrit me realizu çdo projekte, i ka përfundu edhe ja ka poharin që secili, edhe thjesht du mu njoft si tërsi, si shqiptar, si shtet, domethënë që mundemi mja dalë, mja mri edhe me qenë në njëjtë në ranglistat botërore me shtetet tjera për shumë sen. Po tash normal që duhet me punu shumë në qatë drejtim, edhe ti shko ku dënë, në cilin do shtet të botës, ti nuk dosh me arru kush je edhe çka të identifikon. Unë kudo që shkoj du mu identifiku si shqiptar, i cili është shembull për të mirë dhe ka arrit me çu shtetin e vet përpara, me azbar ftyrën, që thonë edhe mu njoft për çfarë sen. Pavarësisht gjitha këtyre projekteve dhe punëve që me vite i ke bërë dhe shkollën e aktrimit në Amerikë, sfundit ishte një eksperiencë pak më ndryshe për ty. E ke menduar ndonjëherë që do t'jesh pjesë e një formatit siç ishte Big Brother? Po, kam qenë pjesë e Bigut, kur më ka ftesa. Herën e parë jam kanë shumë në zonën, do më kanë ftu, edhe kam thonë që jo, mandej prap, herën e dytë pa ta ftesa, ka mesi, edhe... Se prite këtë ftesë? Po, kone e pritshme paka shumë, se kur më ftun herën e parë, tani edhe herën e dytë nuk o habita, se gjona që shrodhen mrena, dhe më thonë aty në Big gjatë pjesën e parë, dhe më thonë atë një muj e gjys, dhe më thonë që vesh patë shku në Bigu. Ata kanë pasi si diçka që duhet me ardhë diçka e re, dhe më thonë një frym tjetër, dhe më thonë një banor me karakter ndryshe, edhe
thash pse jo, do thonë se gjithmonë e kam pasim plan, kështu që me provu si eksperiencë dhe ke kismet që thënë këtë sezon që shkoj me provu edhe eksperiencë interesant. Ja vlen me provu gjithë se cili është një sfidë cila nuk mundesh me, sado që flet për to, nuk mundesh me përshkru se pa e përjetu. Do të thonë emocionet që i përjeton aty mbrana, nuk mundesh me ja transmetu kërkujt. Është thjesht që me qenë se ti je i martuar edhe the edhe më herët familja ka qenë, nuk është një familje që ka qenë pjesë e showbizit. Në këtë pjesë të kam përkra familja që të futesh në Big Brother, e sidomos edhe bashkëshortja, sepse me të vërtet është një format ndoshta nuk mund ta shohim edhe me familje, e sidomos të futet një familjar aty. Qartë. Familja, do të thonë, kanë qenë pak skeptik, ma shumë kanë qenë për ju, për arsye që për gjona që ndodhin mbrana, edhe gjuha që përdorej, niveli i debatit, edhe këto kanë qenë shumë skeptik që me hyjun e mbrana, duke njoft mu personin që jam, karakterin që kam, dhe me thonë që thjesht shkaku ka qenë qajo, mirë po shoqja është kanë personi që kam shtet çdo gjë të një jetën edhe për këtë projekt, ka thonë që lirisht nëse ti është të arsyeshme, mund ki mbrapa lirisht vazhdo. Edhe qaq ma shumë njerëz që kanë qenë kundër me hy, unë aty veç kanë bën motiv që unë do të me bo dhe me provu që mundesh me imbjetu çdo sani. Dhe me thonë, edhe pse aty mrena po bojnë një nivel i debatit shumë i ullt ka disa banor të caktuar, nuk me thonë krejt, prap mundesh me dalë dhe me imbjetu edhe me u dallu, dhe me thonë se thjesht secili është aty për veti. Në atë aspektin për veti aty, po në përfaqësim e përfaqëson familjen, rrethin, venin ku është rritë, që aty ka qenë qëllimi. Ti u fut edhe nuk qëndrove gjatë, se vlerësoni Big Brother, a është Big Brother se e ke pa nga ekrani, edhe kur je fut mrena, apo totalisht është ndryshe? Ndryshe është totalisht mrena. Nuk është sikur që është jashtë, se jashtë i shë këtë situatat që po ndodhin, ama kur je vetë mrena, ti e shë vetëm një situatë, nuk e din që apo ndodhin atë pjesën tjetër të shtëpisë atje. Edhe duhet me ditë me bo edhe atë dallimin, dhe më thonë që kur e shë pe jashtë edhe mrena, ajo është një eksperiment social, dhe më thonë Big Brother, edhe me pas se si njerëz të reagojnë në situata ndryshme kur janë të izoluar edhe nuk kanë informacione me botën e jashtme. Edhe thjesht jenë aty mrena, krijojnë atë botën e tyne, me që ata persona që ti nuk i ke po kur, nuk e nejtë kur, edhe tash i zhvillohet një luftë e brendshme, një luftë mentale, që thënë psychologic war, anglisht që thënë me këshu se kush i ka nervat ma të forta. Po thjesht aty në është menoj që është dasht me bo një seleksionim pak ma ndryshe të njerëzve, se thjesht duhet se cili banor aty me pas çka me tregu, çka me përfaqësu, edhe me qenë se cili fushave të ndryshme që pej se cili me mësu diçka, jo veç hajt. Po u konë që shukon tash së në ndryshojnë. Po si vlerëson banorët që kanë qenë aty, në qoftë se ti kishe qenë vitin e arshëm ndër organizatorët e Big Brother, cilat kishin qenë kriteret që ti i kishe vënë për me qenë, dhe me thonë, pjesë e Big Brother? Po tash këtu është një send, dhe me thonë që aty nëse shkon ka joja që me ti po i thot Big Brother VIP Kosova, dhe me thonë persona të rëndësishëm, ose figura publike. Aty duhet me ditë ideja ose targeti ku është. A me i bo personat të famshëm, apo personat e famshëm me i pru këtu edhe me i po se si po reagojnë ata në situatat caktume. Këtu është këtë esenca e kësajna. Nëse shkon ka e dyta, dhe më që personat cilët janë figura publike, edhe dënë me i po në situatat caktume, atër i fton ata persona. Po personat cilët zgjedhën me konë
një sistem i filtrimit shumë i kujdesshëm se me pas kujdes se çfarë njerëz po futen mrena, domthonë për çfarë rrethi, çfarë shoqënie, edhe thjesht me pas debat shnosh, me pas caktuar pikat ku preken, ku nuk preken, jo veç hajt me kriju skandale, me kriju klikime e këto sane, po thjesht me kon taman mind game, që në anglisht luftë mendjesh, domethënë thjesht me tregu kush është më i fortë mentalisht. Jo me bo gjeste, me bo gjona që ka ndodhë, për shembull. Nuk du me thonë çdo sen ndodhë për një arsye edhe ka shku që shka shku ky Big Brother për shembull, po më kalon përshtypje Big Brother i Shqipërisë për shembull, organizimi, në çdo detaj, domethënë thjesht çdo që ka ndodhur situata të mrena, Primin ke pas kënaqësi me këshyr me po, llojin e organizimit, si ka shku çdo situatë. Do të thotë që Big Brother i Shqipërisë është më i organizuar se sa i Kosovës. Absolutisht. Çdo kush nëse më hon këtë sen, më di çka më thon, se thjesht e ke po çdo sen ka qenë organizuar në atë aspektin si është menaxhu situatat e organizuar, si janë menaxhu situatat, ke mujt lirisht më ul me po dhe ke kuptuar çdo situatë pse ka ndodhur si ka ndodhur. Këtu te na, qytet funit, për ata tjerë nuk po them, por për qytet funit shkoj ke tollovi. Domethënë, unë edhe vetë në Prime, gjatë Prime, të thësha edhe banorëve, po njerëz, ju kom po dhe pe shtëpisë në Prime. Kur po folni këtë më njëherë, edhe po i bëni çdo situata, nuk jeni tu kuptu kur gjon jashtë. Po ju tham se ju kom po vetë prej sallonit tan. Edhe prap nuk u bindshëm, domethënë, doni me vun me radhë. U kry gjatë javës, keni bo debatin, keni kriju situata, tash në Prime folni me ran. Po ti s'ke fol shumë, ndoshta ty prit me të ardhur ani, tani unë s'ka ardhur ani. Thjesht nuk u fol shumë se e ke po edhe veç ka njerë shkoj se për marrë shembull që shkoj si në pazar. Domethënë veç filloj që me fol 4-5 vete dhe mo ti aty fol kot se nuk u kuptoj ka asgjë. Unë e disha që jashtë nuk kuptohet. Ti fol shkret, përziu shkret. Fol njëjtë me ta 3-4 vete nuk kuptohet jashtë, se unë e kom po edhe pe jashtë se qysh dëgjohet jashtë. Edhe kjo është kona një sen që nuk ka pëlqy, për shembull paka shumë se ka pas shumë situata caktume që është dash me ju dhonë vëmendje, nuk ju ka dhonë vëmendje. Domethënë, komplet ka shku gjysa Prime të marrë me një situatë, një banor që ka bo, ja ka rëzu gotën, atë diçka, 20 minuta, 15 minuta Prime i ka marrë që ajo gotë që e ka rëzu, ka ku dione. Domethënë, thjesht se kom po të arsyshme dhe me full. Paul, nga karakteret që kanë qenë Big Brother, me kanë ke mendu që ndoshta tu kanë përputh mendimet edhe i ndje më shlerë shumë me fol, apo me bisedu ndonjë temë caktume? Po, aty unë e kom nejtë gati dhe me gjithë, po ma shpesh që kom nejtë, të më thonë edhe kena bisedu, kon Arjoni, o kon Leo, të më thonë, me Gjestin, aty këtu dhe i dikun, kemi pas bisedu, pa i ka qenë atë botën e vetë, ato tripat e dashnise, këto, do gjysh e dim gjithë, edhe me Xuzin, me Vullnetin, kemi edhe me Drilonin dhe dikun, kemi bo muhabet mirë të shnosh, po thjesht një mënu me se cilin me kuptu në atë botën e vetë që e ka dhe me folë për temat caktume, kena bo kena trajtu shumë tema ndryshme aty, edhe që më habit edhe vetë kërë Prime për shembull që nuk jenë shfaq ato. E kom kuptu thjesht ku është esenca se çka po dojnë me shfaq ata. Domethënë në Prime edhe nuk kam shku shumë nga ajoja. Big Brother VIP Kosova. Ka një cilëson ti që ka qenë VIP atë? Apo kanë qenë të gjithë? Ka një cilësoj. Nuk po du me cek me emna, veç po du me tregu që thjesht VIP aty në konë muj me thonë. Unë gjithë thamë, VIP është personi rëndësishëm, është presidenti i shtetit, kryeministri, njerëz me pozita shumë të fuqishme në shtetë dhe në këto. Aty mi konë krejt figura publike, thuja. Dhe thonë, po kush kanë qenë ma publik,
edhe që mund është me shku ka jo pak ma të rëndësishëm, janë konë 3-4, jo ma shumë. Cilë kanë qenë ata? Është drejtë jotja me jep mendim? Jo, se nuk du me u prek. Po ndoshta në këtë rast që te edhe vetën nuk e futën qatë 3 apo 4, kur gjë nuk është? Jo, që për shembull besoj që nuk e shikojnë edhe emisione dhe nuk t'i dhnohen. Jo, më rëpsa, jo është menimi jam, apo kupton, po edhe ma të rëndësishëm nuk vje keq edhe me thonë. Eki për shembull është Xuxi, është Rovena Stefa, për shembull që janë figura qysh moti që janë në skenë. Domthon ata mund është me thonë që janë figura publike tamam, se janë që 20 vjet në skenë e ma shumë. Na tjertë ma tri që jemi konë normal që nuk jemi aq, se nuk ka ku gja mu prek për kësajna, se na jena vesh në fillim të karrierës, punës, edhe do të halo ku, dhe me mri që aty ku jenë ata. Shumë tjesht dush më konë një realist edhe me pranu. Kanë e ke pa, në momentin që ke hymë Big Brother, kanë e ke pa fitus nga banorët aty? Fitus... Vesh mos tuj gjeste? Jo, nuk e kom pa fitus gjestin, po të kujt drejt se fitus e kom pa kur ka hynë ato të Shqipërisë, se në këto të Kosovës e kom di që nuk mund me shku të një finale për shkak situatave që ka ndodhur me personin që është konë bashkë në lojë dhe jo në lojë dhe e dim gjithë, s'po du me hi anena, po ku menu që ndoshta Vullneti, Gresa edhe Xuxi, që ta tretë të më një konë që shkojshin ma shumë, me shpirt, me krejt gjithçysh me fitu, edhe e kom pasi si ide që të shanë është ta edhe gjesti, muj me thonë që e ka bo atë pjesën e vetë, që ta 4 i kom pa, si ato ditë e para, që kom thonë që këta ndoshta kanë me shku në finale. Po më në fund dul Driloni, se prite fitoren e Drilonit? Po se di, është interesant se publiku këtë varë që sheshet. A mendoni se është drejt fitoria? Është e drejt të varet që sheshet dhe që mendimi jo? Lësën, mendimi jem është... Muj me thonë që ndoshta jo, se ka mujtë shumë ma shumë i dhonë, po pak e ka pas një barrierë, pak edhe puna gjuhës, edhe veni ku është rritë që nuk ka mujtë edhe shumë me si po thjesht e ka ndash publiku edhe ja ka dhonë mbështetjen, po unë menoj që nashta për 100% me ritu fitorën ka mujtë nashta halo ma shumë me bon, po me aqë që ka po i ka mjaftu, halal i koft, edhe veç sukses edhe ma të mëdhaja, është djali mirë, është pika djalit, është punëtor, edhe thjesht çdo Big Brother ka atë banorin e vetë, dhe me thonë, kësaj rode ka qenë që publiku ka dashur ma shumë një banor që është Driloni për shembull me karakteristika që i ka, edhe nuk ka pas nevoja edhe qatë shumë me dhonë zërë sikur këta tjerë për shembull që për me fitu, ka që ka mjaftu publikut edhe. A mendoni që nuk ke jep mjaftu shumë se është dashur Big Brother, me qenë se Big Brother veç ka fillu, pasi që ka fillu pas një kohë je fut aty, nuk ke pas ndonjë lojë diçka se si do ta zhvillosh lojën, po nëse që tu kishe jep rasti prap mu fund Big Brother, kishe pas ndonjë lojë pak më ndryshe që ndoshta kur je fut aty s'është që të ka pëlqyer vetja? Jo, aty është... Apo s'kishe ndryshu asgjë? Jo, nuk kisha ndryshuar asgjë se unë e kom bë qysh e kom pa vetë edhe për shkak që ka fundi domethënë për arsye të shëndetit më tash me ndërprej, se thjesht nuk kom shku me një lojë shumë më të qetë, ma ka dalë në atë mënyrën se kom di që shkon gjatë, se aty ditë janë shumë gjata, se kur e sheh prej jashtë ti shkon punë, kthehesh aty minutat janë shumë gjatë, edhe unë thjesht kom shku në atë mënyrën ma avash që i thojnë, ma ka dale që me i kuptu mirë banorët me cilën më morë ka një për shembull. Po normal që është vështirë kur hin ka gjysma, edhe unë nuk jom hi me qëllimin me fitu gjithçysh, domethënë jom hi me përçu një mesazh, me tregu veten kush jam, edhe me i tregu shoqërisë që nuk jemi që ta ka edhe karaktere ndryshme, me provu si eksperiencë, edhe nuk kisha hymë, me provu se nuk është njëjtë.
ato emocionet që i përjeton për herë të parë nuk është njëjtë. Domethënë, edhe persona që kanë provu herën e dytë, që kanë hyrë për shembull, nëse jam dakord, nëse një herë e ke provu Big Brother, mo s'ki çka, se thjesht s'ki çka. Që aty është ajo jeshia, që aty është ajo esenca këtë kësajna që ti qysh po sille, qysh po reagon me herë të parë. Aty çdo sene përjeton për herë të parë. Domethënë, truni jot nuk është i përgatitur me përjetu ato sene. Edhe ti përjeton për herë të parë, dhe çajo është interesant se qysh ti po reagon. Tash ti, pra, hen e provon, po thjesht ti e din çka ka me ndodhur për shembull se ku diu. Si e ndje emocionalisht, me qenë se çdo herë ka pas debate, duke marrë parasysh që 24/7 jeni live nëpërmes ekranit televiziv, je ndje mirë shpirtnisht ajo? Jo, në atë aspektin... E ke pas atë stresin që gjithkohën, çdo lëvizje jenë në ekran? Apo i harron fare? Ditë e para është jenë një presion të jashtëzakonshëm. Domethënë, nuk mundesh me përshkru. Se në momentin që e shkel mrena, që e fut kamën mrena në shtëpi, automatikisht, domethënë, izolohesh edhe e din që jenë përcjellje çdo lëvizje, edhe thjesht instinktivisht ti ruhesh ato ditë e para dhe që shpe kap gotën, pirunin, si po hanë ushqim, si po pinuj, ka po këqyr tek, domethënë, është vetveti ju, edhe po mandej mas disa dite fillon veç me u adaptu edhe me shu edhe trupi edhe menja, domethënë që i thu vetës ka dalë se edhe unë jam njëri adin sikur me kamera, sikur pa kamera, domethënë edhe thjesht vetvetja më konë, qysh je, pa komplekse, edhe me vazhdu që ashtu që ajo është qelësi ma i mirë, se sa me u mundu, me bo diçka që ti nuk je vetvetja, tani mundet shumë keq me të kthy që ajo se nuk mundesh, hajde 3-4 ditë një javë, nuk mundesh 2 javë, 3 javë e ma shumë për shembull. Po është njëse interesant që sa ma shumë ditë që të kalon, aq ma shumë adaptohesh aty dhe se qenia njerëzore është e njoftun, domethënë që mu adaptu. Domethënë njeri adaptohet në çdo situatë. Si malë, si në qytet, si në ku dush, domethënë adaptohet, gjindet që thënë. Edhe aty kalojnë një kohë dhe adaptohesh, po është njëjtë. Edhe është një sen interesant që javën e parë, për shembull, ditë e para, menon për jashtë, qysh po dogna, qysh po menojnë tjerët, çau ka bëu atje, çau po ndodhi, kur më fillon mos më të interesu kur gjë jashtë, vetëm aty mrena. Ti shumë shpejt more një vendim edhe kërkesa jote ke për shkaqe shëndetësore që ta lesh Big Brother. Ka qenë, domethënë, fillim të prajmit. Çka mund të na thuash me këtë, me qenë se ishte edhe presioni i produksionit që qëndrosh akoma duke t'jap alternativa të ndryshme me intervenimin e doktorëve të ndryshëm për brenda Big Brother, po ishte një vendim i prem nga ana jote. Momentin që ke dalë, ka pas fjalë që nuk ka qenë ndoshta ajo arsye, po ka qenë diçka tjetër. Çka mund të na thuash për këtë? Jo, thjesht shëndeti unë e kom ceka aty. Në momentin që ti nuk je mirë me shëndet, domethënë nuk je vetvetja 100%. Edhe ato ditë e funit unë fillova seriozisht me pas probleme domethënë me shëndetin, se pa ajër mrena, domethënë më ndikoi ke shumë keq. Edhe arrita në përfundim që mas miri është me ndërprej. Normal që produksioni, qëllimi i tyre ka qenë me vazhdu, se ku pas. Po ka qenë kjo vetëm kjo arsye apo ka qenë edhe ndonjë arsye tjetër? Janë disa arsye aty këtu, ndoshta që nuk kam qenë i kënaqur me mënyrën se çish po shkon edhe organizimi edhe gjona që po lejohen aty mrena, lloji gjuhës që po lejohet mrena, edhe këtu pak normal që edhe kanë ndiku tani edhe veç me forcuat menimin që me ndërprej, po edhe këtu ishin të i kalu, por shëndeti është diçka që nuk mundesh, thjesht kur nuk je mirë me shëndet, thjesht tani edhe që ato veç ka rëndojnë edhe ma shumë. E kuptoj.
Paul, me qenë se që nga fillimi i bisedës, në çdo hap të karrierës tuaj, tregove që bashkëshortja juaj të ka përkra. Ne biseduam për Big Brother. Po në qoftë se në vitin e ardhshëm i bëhet ftesë bashkëshortës tuaj për me qenë pjesë e një formati të tillë, a do ta përkrahësh? Unë sigurisht që përkroj çdo gjë që ajo, çdo projekt që don me marrë pjesë, po ajo e din vetën se ku don me marrë pjesë, ku mundet me marrë pjesë, e din që mundet me përballu, edhe është një presion i jashtëzakonshëm. Jo, nuk më pengon, se përderisa më kam mbështet mu, kush jam unë me ja ndalu. Është shumë thjesht, do të me kone dy anshme çdo sen. Do thonë, nëse ajo po të përkra ty në çdo aspekt, pse ti mos me përkra. Do thonë, shokin e jetës duhesh me pas sikur reflektim, dije vetë si pas shyre, do të thonë, çka shet e vetja të me pas çaj person, edhe me mbështet sikur ajo ty edhe ti ato. Edhe Bigo është një presion shumë i madh, për shembull, sidomos kur natën që më dal une, ka qenë presioni i jashtëzakonshëm, edhe thjesht në mënyra se qysh është sill produksioni, për shembull, atë natë, dhe se mos reagimi i dinit, për shembull, i ka prek shumë edhe familjen tem, edhe shoqen tem, edhe rrethin e shoqëninë, se thjesht hiç pa kon Pauli, një banor tjetër, po thotë që për kam arsye shëndetësore, edhe e dini që 3-4 ditë që nuk jam kanë mirë e krejt, edhe po du me ndërprej, edhe thjesht nuk e kanë zhvilluar komunikimin e duhur që me mundësu edhe t'i po të tyrosh në prime, t'i po të tyrosh në, për shembull me shpallë që në prime duhesh me ndërprejlujen me dal, edhe vend se me pas një reagim pak ma miqësor, edhe thjesht me kuptu që kur është pyetje shëndeti çdo gjë. Edhe kur pa thonë që Prime-in, pse qete në fillim Prime-it, e kështu e ashtu, unë thjesht mbeta pak i shokuar, po thjesht aty duhesh me kontrollu veten, edhe emocionet edhe krejt, edhe me ditë qëllimin tanë. Pas qëllimin që aty me edhe në fund e patë një qetësi të papam. Po sigurisht se thjesht Prime-in si në fillim, si në fund Prime-in e bojmë na, banorët. Nuk e bën as dinja, as dikush tjetër, banorët e krijojnë situatat, e krijojnë Prime-in dhe krejt Prime-i bëhet për neve dhe për publikun, jo për analistat ose për moderatorin ose ku dione. Edhe thjesht mbeta i shokuar, se dini është një i përgatitur, është një me përvojë, edhe në atë situatë, në atë moment, nuk e kuptova pse po reagon në atë mënyrë, edhe sjellja tina ka qenë pak. Spektaklet live, sidomos Big Brother, e kanë një farë presionin vetë, edhe nga njëherë njeriu nga presioni i punës edhe del nga vetja. Po, unë e kuptoj plotësisht, për atë arsye thash që për arsye që mundova me kuptu edhe nuk reagova, për shembull, ndryshe rujta qetësinë tem, edhe e disha që unë në atë moment do të me dalë dhe kaq, po thjesht ai e kuptoj që ka qenë presion ndoshta edhe krejt, po thjesht ai ka përvojë. Do thonë disa sene nuk arsyetor. Kur je gazetar me përvojë, moderator me përvojë, duhesh me qenë i përgatitur për çdo situatë. Edhe thjesht nuk mundesh me thonë sikur në lojën e futbollit një lojtarit pse pe lën lojën gjysmë lojës. E kupton, thjesht është lëndu, do të më dalë me zaventsu me një tjetër, është shumë pse zgjodha mu lëndu që tash. Fillim lojës, ajo ndodh, është sen që ndodh dhe si fillim si në fund duhesh me vazhdu përpara. Me qenë se jemi krejt në fund të bisedës, një mesazh për të gjithë të rinjët, e sidomos ata që dëshirojnë që t'jenë pjesë e ekranit, pjesë në Big Brother, pjesë e projekteve të ndryshme të aktrimit. Esenca është për me qenë pjesë e ekranit e para është që nuk është qëllimi veç me dalë në ekran. Këtë gjë duhet me kuptu këtë rritë. Duhesh me pas çka me ofru ekranit. Do thonë, duhen me zgjedh me po ato çka po dojnë, një profesion të caktuar, cilin ata mundën me shkëlqy dhe mundën me bë mirë, edhe me fitu përvojë në qatë drejtim, me u bë të mirë në qatë drejtim, për shembull çato që dojnë ata me bë, edhe mandena më mundu me shfaq edhe në televizion edhe në media, këtë se ki çka tregon, ki çka ofron,
edhe që edhe tjertë me ndjekë rrugën tonë. Këshilla jeme është e para me marrë me vetveten, me shpirtin, me zemrën, me emocionet, me kontrollu edhe me fizikun, me ushtru, me ushqy mirë, me lexu sa ma shumë libra, si për shembull që për vetveten, libra që për të mësojnë shumë për jetën, për përvojat ndryshme të jetës edhe për profesionin që ata dojnë me zhvillu, me lexu sa ma shumë që me kanë sa ma të informum edhe me qenë të artikulushëm, me ditë me fol, me ditë me nejt, me gjuhën e trupit, dhe më thënë kejtë këto lujnë rol shumë. Thjesht dush me bo vetën të vlefshëm që edhe një moderator, edhe një gazetar, edhe një televizion me pas arsye pse me të thirrë në emision. Se din me fol, din me nejt, ki qka të regon, jep informata të rëndësishme, të regon vlera, të regon edukat, edhe thjesht është një person i cili gjithë dojnë me nejt me ty, më shoshnu me ty, me punu me ty, me bo biznes me ty, dhe me thonë, dojnë me punu shumë me vetveten që me pas qka me i dhonë televizionit. Televizionit dënë me marrë një qka, për me shfaqë, shumë thjesht. Paul, të falenderoj nga zemra që gjete kohë që t'jesh pjesë e emisionit tonë me të gjitha këto biseda, nuk po mbarojnë, ne kemi kaluar minutazhin e emisionit. Faleminderit për gjitha këto biseda, për këtë sinqeritet që gjithmonë paraqet në ekran, po që u them shikuesve që edhe mbrapa kamerave je i tillë. Kështu që faleminderit shumë për kohën, të dëshirojmë sukses edhe matutje në projektet tua, si në Kosovë gjithashtu edhe jashtë Kosovë. Faleminderit shumë edhe pite për ftesën, edhe vlerësoj shumë është kjo është nasia e kësaj, muhabet i lirë, një temë e lirë, shkëmbim mendimesh, edhe pikpamje citatave të ndryshme, edhe është mirë për shembull kur e bëjmë me qef për shembull intervista të tilla se thjesht është një moment i cili publiku do të më kuptu për shembull që është Pauli ose një që ishe disa gjona. Për te asoj. Mund është krejt komplet, po pak për kësaj, për gjithë njerëz prapë mund të them si për juve, si për krejt edhe mediat, edhe publikun, edhe krejt që kanë mbështet, edhe më kanë dhënë përkraje, edhe më kanë shprehë respekt. Jam falenderues edhe jam me kam tokë ndaj tyne çdo herë. Edhe kom mundu gjithmonë më kanë shembull për të mirë, edhe me shpreh dashni, respekt, mirësjellje, edhe inshallah veç mirë, më mirë dëshiroj për krejt. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit aty.